Të prita, moj mike të prita, Ilir Meta harron politikën, ja merr valle si pashqetësuar nga asgjë. Larg zhurmës së politikës, kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta ka qenë mbrëmjen e së dielës i ftuar në një dasmë ku ka shijuar këngët e bukura shqiptare. Si shihet edhe nga pamjet, Meta kërcen në ritmet e muzikës përmetare të këngës Të prita, moj mike të prita të vastësurit dhe laver bariut. Mësohet se Meta dhe përfaqësues të tjerë të Partisë Lirisë kanë qenë të ftuar në dasmën e një antare të kësaj partie.